tull heq edhe është si pjesë integrale ose pjesë e synimit tonë për integrim në strukturat evropiane. E si kryetar komune, e kështë po vetë në ajerë? Se ministrim po, deputet po? Jo, nuk kom edhe heq në vitin 2010, kam qenë kryetar DEGA, kështu se aktivist politik kuptohet gjithmonë. Nuk kem ka shku shumë me politika lokale, ndoshta edhe mund ta bëj, po të marrë me kuvendin edhe me politika nacionale, atëherë duke që nuk e marrë shumë me politikat lokale, po flasë si udhëhec, sepse ti detyrimisht duash të merresh çdo ditë, se njerëzit kanë kërkesa, për shembull komuna nga kom bazën, ose komuna tjera, kanë kërkesa që janë elementare, të fillu kanalizimi, infrastruktura, në tërsi, ndryqimi, rrugët, shkolla, qerdhja, e shumë gjana që lidhen edhe në aspektin lokal. Po, ndihmesa për nivellit qendror, po thamë si politikë kështu zhvillimore, nuk është kohë nëjë problem nëse nëjë herë ishtë dashtë në kuptimin ose të ishtë kërkua për me qenë me garu, po jo që unë e kom mendu, sepse kom betur si pjesë e kuvendit, edhe synimet kanë qenë gjithmonë që të mirem me politika a nivel nacional. Pa. Kur flasim për krej këto situata, edhe sigurisht për shëndetësin ku edhe është ndështa fusha ku tjetë që e gjenë vetë mësë shumë ti edhe ke punu mësë shumë ti gjatë kësaj faze, këtë rast